E djeni i kërstnuar, i friksuar që flisni? Ja. S'kam që ma friku. Foli realitetin që është. Dhe si ka qenë pra realitetin, që fa ndolli që u bët viktim e fajleve? Po, ishte në pandemi, u konë pandemi në atë ko, edhe i pata disa borqe dhe kështu fillova që të marë fajle pej drejtan për drejqakit. Pra, arsua ka qenë pandemia, që ka qenë pandemia. Pandemia, po. Dhe si ishin këto momente, pra, kur i filluat kontaktet, si realizoheshin këto kontaktet? Po, ato kom njofë pak ma heret, bas dikuj tjetër, edhe kështu që ma afrej një ofert të parë, dërku tani më ka afru një kerë, ati kjerit, ja kom pa dhe shirin, në një fjallë, që shkoj këti rrit kamatat muj për muj, edhe së shkapke. Dhe që publiku duhet ta kuptoj, pra të kuptoj aty që është hera parë që flisni dhe keni pra pak të vështirë që në base edhe të shprejni në mënyrën e kejtuar, por duhet ju për shfar shumë e bëhet fjallë? Në fillim është të konë shumë për i 10.000 euro, dikur që te ka lu shumë në 50.000 euro. Brenda shfar për i ullë e kohore? Brenda 2 vite gjysë gati 3. Pra, brenda një periudhe, 2 vite gjysë, 3, shumë a 10.000 euro është ndruar në një shumë 50.000 euro. 50.000 euro. Dhe si shëndrohet, pra, kështu, si është metoda, pra, që bëhet, sepse kjo është 5 fishi i parës marë. Por, ata ka një farë metode që, kur vjen data e mujtë për me pagu, ose ta mbyllin telefonin, ose edhe me shku të dera, nuk delë kërkosht të dera, kurse të nesit ta rritin ka matën, dhojnë që si jarë me ku për me pru ratën e parave. E keni bërë jo këtë gjë, pra? Po. A keni përmushë, pra, ju i keni marë të zëmë, nësi keni marë ju pare të zëmë e datën 15, po. A i keni këthyre në datën kërë e keni pasë? Kom pasë me datën 15 me këthy. Pa nëse unë i më vanu, një ditë mrapa, kamata është rritë. Dhe si është rritë kamata, me së farë përqindje? O rritë ose 1.000 ishe, ose 500 ishe, ose ka posë rast që edhe dhe në 2.000 euro rritë. Ta ka qitë si kusht, e ka posë që ka bloku dhe o desh me i pagu. Po, aty këmë fillu me drejtonin, edhe tani, po dofë kemë morë të tjerti, më që të tjetri, edhe kështu që është një jetë katastrofale. Si shpjegohet pra gjithë kjo? I keni marë parat, i keni shuar, nuk ka dalë dikush që tua marë? Jo, se ka pas telefonin, tek nesit mas dite ka hapë telefonin që thëtë që unë të kumprit të në ditin së më gjithirë, edhe ta ka zënë telefonin e thëtë nuk më gjithirë. Në një po parat kështu të ka rritë, se nuk jënë parat e mi, ata ka një loj, që shumë thonë, me ty mesin shok, po thëtë nuk jënë parat e mi, a jënë dikuj tjetët, aj po ma lybë, dhe më thonë, më notë më smelan vetën fajtorë në të rastë. Dhe është grup kriminal që funksionon kë Zyberisha? Është grup i malë. është grup i malë, sidomos në komunën e Pesë. Ka pas, ka dhe ka ala. Po, unë e mojë me tërgu vetëm e ata që akum pas kontakte dhe që akum pas punë e ta. Dhe, thatë se keni marë një veturë, një makinë. Për qëfar veturë e bëhet fjallë dhe si akë një pashere më aksaj veturë? Po ka një veturë një BMW X5 në gjyre kuqe. Edhe, ajë si fillim ma ka fillu, ma ka pru si ndim, o të ndimun, se je ngusht. Mas një kohë, e ka shtin në fajde, se nuk është me dhe me makina jene, po është edhe kujtë tjetër, edhe kështu e ka shtin në fajde, edhe më ka desh muj për muj mi pagu ka 2.200 euro. Për atë veturë? Për atë veturë. Dhe sa është zënë fundi që ju keni paguar për atë veturë? Qështë ka da gjukata e pesë, une ata kanë caktu një shumë 50.000 euro, me dikë se që këmë pagu, po une nuk kemi knashe ma shumë, që unë këmë pagu edhe herë, gote edhe që ka që ma shumë, për atë veturë dhe për shumësan e tjera. Pra, Zyberisha, mund të më thoni, sa para i keni paguar për fajde? Për që ato 10.000 euro dhe që të veturë? Ofër 80.000 ishe, 82.000 euro i këmë pagu, me fajde. 82.000-3.000 euro për një periud 2 vjetë gjysë 3? Po. Plus ka posë rrasë se javë për javë më ka deshka 500 euro me aqu, përshka këtë nuk i kom dalë në datë caktumar për me shtu i fajdin. Kër i lipshin komplet, nuk mojshan me bërë parët komplet, këtë dofë këpërsh dhe javë me aqu ka 500 euro e që me shtu një datë.